Tushemishti Fshati që ka jetësuar aktoren Violeta Manushi me personazhin e njohur të Tetë Olgës, edhe këtë vit ka pritur festën që mban këtë emër dhe që promovon prodhimet artizanale dhe gatimet tradicionale të rajonit juglindor dhe më gjërë. Si çdo vit në sheshin Tetë Olga, tendat për ekspozimin e punimeve të ndryshme e gatimeve të veçanta nuk munguan, por këtë herë më pak vizitor u drejtuan tek këto. Pandemia jo vetëm ka ulur ndjeshëm numrin e turistëve, por ka ndikuar edhe te tregtimi i këtyre prodhimeve. Korona, them. Shumë pak ka. Pak, shumë. Shumë pak ka. Kare. Po turist këtë vit kanë ardhur? Shumë pak. Nuk kanë ardhur. Jo si vitet e tjera. Edhe për shkak të situatës që ndodhemi tani. Megjithatë, neve përsëri do punojmë që njerëzit të kenë sa më shumë produkte nga duart tona, edhe të mbeten sa më tepër të kënaqur. Vlera të traditës nga krahina të ndryshme të krijuara në shekuj dhe që ruhen e nxiten edhe sot nga gratë e pasionuara në këtë drejtim, u bën pjesë e kësaj feste që prej disa vitesh është kthyer në simbolik për Tushemishtin e që synon të tërheqë vëmendjen e turistëve dhe vizitorëve.